Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Do të habiteni, japë se qenë të bëjnë gropa në tokë. Pronarët dhe adhuruesit e qenëve me siguri shumë herë kanë pyetur përse ndonjë katër këmbësh deri në raskapitje bën grop në tokë. Njerëzit të cilët jetojnë në shtëpi dinë që ky aktivitet nuk është as pak argëtues, sepse qentë dinë të gropojnë edhe gjithë kopshtin. Këto janë në disa arsye pse qentë veprojnë kështu. 1. Argëtimi. Putrat e qenit janë të dizenjuara për gropime, prandaj është një logjikë që do t'i përdorë për to. Gropimi shpeshu është i vetmi argëtim për to, dhe pse shumica e pronarve kjo nuk është as pak argëtuese. 2. Çlirimi nga monotonia dhe stresi. Bërja e gropeve nga qentë u ndihmon të nxjerrin nga vetja e tyre të pricën e energjisë dhe të mposhtin monotoninë kur pronari nuk u kushton shumë kujdes dhe vëmendje. Gjithashtu, gropat mund të jenë një shenjë stresi të shkaktuar për shkak të mungesës së aktivitetit fizik. 3. Projekti qenit. Gropimi mund konsiderohet edhe me projektin e qenit, bëje vetë. A i ndërton shtëpizën në vëndet të cilës përkohësisht mund të futet nëse do t'jetë të ftohtë, nxehtë, apo nëse dëshiron të fshihet nga diçka. 4. Plaçka. Nëse në kopësht keni urith, apo minj fushë dhe qeni i cili dëshiron që të kapë plaçkën e vetë, mos u befasoni nëse kopshti juaj bëhet me shumë gropa. 5. Ikja nga kopshti. Qenëve, kopshti ndonjëherë u bëhet i vogël dhe tepër monoton, prandaj dëshirojnë të ulëntojnë jashtë saj. Disa qeni bëjnë gropat afër gardheve për të dalë jashtë, për të ngrënë diçka, apo për të gjetur shoqëri të re, pastaj kthehen në shtëpinë e tyre. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.